I Hungaris Viktor Orban, do të ndjekim pamjet e mbërritjes së tij, është kryeministri Rama që pret në kryeministri homologun e tij hungarez, zotin Viktor Orban. Edhe kjo është momenti i mbërritjes, për të zhvillojnë takimet, ndoshta një deklaratë të përbashkët të shtypi, ja tek është momenti i pritjes në një ceremoni mirëseardhje, zyrtare, për para kryeministrisë. Është një konferencë kushtime që do të mbahet rreth orës 10-40 minuta, por ndjekim pak momente nga kjo mikpritje. Thank you.
Kjo ishte ceremonia mirëseardhjes se kryeministrit të Hungarisë zotit Viktor Orban, ndoqët drejt për drejt në News 24, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.